zemrimor bëm për të dhe në profilet, thot që ai ka qenë një student teologjie, nuk ka qenë një keqbërës siç ishte Al Zarqavi, pra një kriminal rrugë që arriti të gjejë një ideologji, nëse quhet ideologji, dhe që më pas u kthye në frymëzuesi krijimit të shtetit islamik, sa ai nuk arriti. Abu al-Baghdadi tregohet një person normal, një student teologjie, një student i shkëlqyer, që befas një doktor shkencash. Doktor shkencash që më pas kthehet në një nga kriminalët më të kërkuar të globit. Çfarë ishte ky personazh? Më lejoni të theksoj që nga momenti kur pra ndryshe në profil nga Al Zarqavi ose që ishte një kriminal i rëndomt. Al Zarqavi dyshon nga të gjithë, madje edhe nga kushëria e tij që ishte kalifi para këtij, Omar al-Baghdadi, që ka qenë deri në vitin 2011, drejtuesi i kalifatit, ka qenë një person me profil shumë të ulët, i cili arriti të studionte në Universitetin e Mosul e Bagdadit deri në PhD, në nivel PhD për teologjin, ka qenë një teoricien, një teolog dhe llafëllok që e përshkruajnë ato shokët e tyre, por ai arriti të mësonte shumë gjatë kohës që ishte në burgun Boka. Po të shikojmë, të gjithë drejtuesit kryesor të agjencive të ish Saddam Husseinit, që nga fyta ai drejtuesit e partisë të gjithë ishin në burgun e Bokës, po.